Ne, jemi drejt të skedinë, sepse ndeshja do të filloj. Oke, Salsa. Unë do të vë XX. XX, pjesën e parë X, pjesën e dytë X. Pa, për 90 minuta flasë. Po, okay. E ka thënë që fillim të emisionit këtë, pa. E ka Profesor, po të lëmë në fund.